Gjykata e Vlorës vlerësoi të ligjshëm arrestimin e Daniel Qosës, 33 vjeç, dhe David Lajert, 30 vjeç, të cilët dyshohet se ndihmuan autorin e krimit Gerald Shehu për të fshirë provat në vrasjen e recepcionistit të Hotel Greqia në Dërmi. Punonjësit akuzohen se ndihmuan pronarin Gerald Shehun që të mbështjellë trupin e viktimës në një qese plerash dhe më pas e kanë futur atë në bagazhin e makinës. Të dy të arrestuarit kanë shprehur pendes në gjykatë dhe kanë thënë se të gjitha veprimet i kanë bërë pasi pronari ka kërcënuar me armë. Ata kanë zgjësuar të gjitha provat e vrasjes, duke djegur persona dhe sendet personale, telefonin dhe rrobat e 31 vjeçarit në furrën e pizzerisë. Policia e Vlorës ka mundur të gjejë trupin e Eraldo Nevruzit në afërsi të përrojit të gjipes ku ishte hedhur nga të dyshuarit. Ndërkohë, autori vrasjes është arrestuar në Korfus të Greqisë në përpjekje për të ikur drejt shtetit të Anglisë.